pasi u betua një natë më parë para presidentit të Republikës. Kryeministri Edi Rama shkeli mëngjesin e kësaj të mërkure në Ministrinë e Jashtme, me cilësinë e shefit të këtij dikasteri. Por detyrën e ministrit do ushtrojë nga pozita e vëzhguesit, pasi kompetencat ia delegojnë menjëherë Gent Cakajt, zëvendës ministrit që nuk arriti të bëjë ministër, pasi presidenti i Republikës Ilir Meta refuzoi ta dekretojë. Në ceremoninë e prezantimit, Rama mbajti një fjalim tej të shkurtër, siç tha edhe vetë ai, më të shkurtrin e jetës së tij. Fjala më e shkurtër e jetës time. Unë i nënshkruar Edi Rama në funksionin e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë dhe ministrit për Europën dhe punët e jashtme, i delegoi zotit Gent Cakaj, zëvendës ministër për Europën dhe punët e jashtme, detyrën e drejtimit të ministrisë për Europën e punët e jashtme dhe përfaqësimit të ministrit për Europën e punët e jashtme brenda dhe jashtë vendit. E pasi mori detyrën, Gent Cakaj foli për të gjithë ata që e sulmuan dhe nuk e mbështetën për të marrë këtë post, si dhe premtoi se politika e jashtme nuk do të pësojë asnjë ndryshim. Pas kalimit të valës së parë, të zjarrit të pakursyer mbi mua, ndjehem disi më i lehtësuar se sa kur më është komunikuar detyra e lartë. Dhe kjo mbi të gjitha për një shkak tepër të fortë. Ky transferim autoriteti institucional nga zoti Bushati, të cilin e falenderoj nga zemra për kontributin e tij në këtë ministri, tek unë nëpërmes kryeministrit Rama nuk nënkupton asnjë ndryshim objektivash strategjike dhe politike të qeverisë shqiptare në kuadrin e politikës të saj të jashtme. Në fjalimin e fundit si ministër, Ditmir Bushati foli për vështirësitë që do të as diplomacia shqiptare në të ardhmen. Nuk ka garanci se ajo çfarë kemi përpara do të jetë domosdoshmërisht më e mirë, a më e lehtë se ajo çka lëm pas. Puna jonë transformuese ka krijuar me siguri të pakënaqur dhe kundërshtar. Por një gjë është e sigurt. Sfidat na kanë bërë më të fortë, më të qëndrueshëm e shpresojmë më të denjë për Shqipërinë e nesërmes. Sfidat e diplomacisë shqiptare në muajt e ardhshëm janë të mëdha. Angazhim diplomatik për të fituar çelën e negociatave në qershor, me qëllim antarësimin e Bashkimit Evropian, si dhe përgatitja për drejtimin e OSBE-s në vitin 2020.